أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل فالندرين بريت فعل ذن ديم كركم صلوات السلامة يا درغي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستيتا درشمة shokëve ti, fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar pranishëm, selam aleikum wa rahmetullahi wa barakat. Vazhdim me dersët nasihatet e mujt të bekum të Ramazanit. Kusat me lejnë Allahot, vazhdim me një shenjë të rejtë të kiametit, kusat përmendmi se nga shenjat e ditës së kiametit është një kohë që do të vjenë në të cilën kohë do të bëhet dukuri, do të shpërndahet më të madhe kamata. Do të shpërndahet më të madhe kamata, shilblerja me kamat. Një shilblerje ndaluar fetarisht, një shilblerje që është edhe alamet i ditës së gjykimit, kiametit, ku thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam hadithin që e transmeton Ibn Mesud i radhiyallahu anhu, thot, bejnë jede i saati, jëdhëharu rriba. Thot, afërt kiametit, do të shfaqet, do të bëhet dukuri kamata. Do të bëhet dukuri kamata. Kamata e të ndëruar vlezër, është njëra nga shilblerjet që Allahu e ka bëhë haram. është vetëm një loj shilblerjet që e ka imrin kamatë. E pastaj forma e kamatave si realizot në brenda janë shumë loje. Ama Allahu Azza wa Jall andaj thot në Kur'an, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Thot Allahu ti ka bo halal kitë lojët e shitblerjes, vetëm ta ka bo haram kamata. E vetëm ja shitblerje që është haram për ti, është shitblerja me kamat. është shitblerja me kamat. Kretë lojët tjera të shilblerjes i ki halal edhe të lejohën dhe nuk prishpun që të bëj shilblerje në ato forma dhe mënyra, shilblerje me barç, shilblerje mall me mall, shilblerje aty për aty pagesën me kompenzime, forma, mënyra tjera që sa të dush Allahu Azza wa Jall t'i kalon krejt halal. Gjitha lojët e mallrave Allahu t'i ka leju, për pas se një loj shitblerje që e ka imin riba, kamat. Që ti me gjdo kusht, me gjdo form, du shti largosh asaj, dhe nuk gëzon që t'ja lejesh vetës, që t'jesh, që t'jesh pjesë përbërse e trektarve, e besimtarve, e njerëzve, kategorisë e njerëzimit të cëtë bën shitblerje me kamat. Dhe gjitha lojt e shitblerjeve. Të ndëruar dhe zër, po du këtu me u apotencu dhe theksu një mesele jashtëzakonisht të rëndësishme në zamanin tonë, ku mo kamata nuk është edhe në formën klasike si që kemi ditë maherët. Maherët kamata, në kretë na e kemi ditë me shku dikujt mi li bërgjë, me t'i dhonë 1.000 euro, e me të thotë mi këthesh 1.100. Si këto raste kanë qenë të ralla, shtash më shilblerja, apo më mirë thonë kamata, është fut gati se në çdo ditën kontrat apo shilblere që na e bëjmë me personat juridik, me firmat e ndryshme të mëdhaja, elhamdulillah me personat fizik. Kur thamë personat fizik që kemi na me njëri tjetrin, shyqyr Zotit, shumë pak gjindet kamata në mesin ton. Janë disa musliman që Allahu i ka sprovu me këtë problematik dhe që miren me këtë punë, kulusim Allahun që Allah t'i kthen rrugën e vërtet, se nuk janë në rrugë të mirë. Se nuk janë duke bo mirë, hem musliman, hem me dhonë pare me kamat, si ka hije muslimanit. Andaj të ndërum, po kam qef me apotencu një mesele shumë të rëndësishme. Shitblerjet që bonë në zamanin tonë, me shumë firmat të ndryshme, edhe kur e shkruin se nuk ka kamat, ta dini se në shumicën e rasteve ka kamat.
Problematika jonë është natë na nuk lexojmë mes rreshtave. Na e lexojmë atë me të madhe që e ka shkrujt si mashtrim, se pa kamat, bez kamata që thonë. E pastaj, kur t'ishtë në kontrat në brenda, e shef që ka kamat. Ka 1%, a 0%, 5%, a e ka bo pa kamat, so shumë pak edhe atë pak se zën hiq. Të na muslimant kamat e ndalu më është hem pak e hem shumë. Nuk ka me thonë në shëriat, kamata pak është halal, e kamata shumë e nuk lejot. Dhe du të pas shumë, shumë kujdes. Edhe në aspektin tjetër të obligimeve që i kemi kundrejt firmave të ndryshme si hargjus dhe konsumator të shërbimeve të ndryshme shtetërore dhe private, si që është EVN-ja, si që është ujësjellësi dhe shumë, shumë firma tjera, si që janë interneti apo gjëra tjera që na i marim si shërbime në shtëpitë tona, të keni kujdes se në shumicën e kontratave nuk e di mila ka për jashtem dhe ndonjë kontrat që nuk shkruan, se nëse e vanon pagesën e faturës, ki ka matë, ka që përqenë, te e vëneje e kumpa vetë, te kompanije rrymës që na e marim rrymën, aty shkruan, te usilë se e kimi pa edhe vetë, edhe të shumë, shumë firma tjera, që ta bëndë me dije se qdo e dyta kontrat, bile prej treve dy që i bëjmë zamanin tonë, mundemi lirisht me thonë, kanë dhe përmbojnë në vete kamat, ose përmbojnë në vete kamat në esencën e shilblerjes, ose përmbojnë në vete kamat në vonesën e pagimit të faturës. Që ta bëndë me dije, se ne duhet me vazhdu, do ma që në lukën se që kanë vazhdu babalartë e tonë, se me të parin kur ta marrë shërogën, me të parin kur ta marrë shërogën, jo me shku me ble iPhone-in më të ri, por me shku edhe me bo pagesën e faturave. Ti krysh obligimet e tua si hargjus dhe konsumatorës i këtyre shërbimeve që janë publike, e pastaj vazhdojnë me obligimet tjera, se nëse nuk blen internet, nuk i ka matë. Nëse nuk blen telefon, nuk i ka matë. Ama nëse nuk e pagun ujin, nëse nuk e pagun rrymën, vallaj ki ka matë. Duhet me fillu me përcaktu prioritetet në menaxhimin e aspektit financiar të jetës tonë. E jo na mu bo sebeb, vëllohën e me thonë, nësë këmë boshit blerje me kamat, pa ma ti, si ki paguj të rymen, pse po e vanon? Kur ki mundësi po flasë. Si ki paguj të ujim, pse po e vanon? Pse po bo sebeb që ti me shku me paguj të kamat? Andaj edhe nëse ndodhë kjo, duhet me insistu besimtari me mishë e me shpirtë, se shumicin e rastëve gjindët rrugdale, që mi thonën, unë jam musliman, nuk paguj kamatë. Do të apaguj borgjin, po pa problem, ama kamatën nuk o apaguj. Dhe shumicin e rastëve, kur shofin ata seriositet të personi, se donë të ashlyjnë borgjin e ti, i ashlyjnë edhe kamatën. Të ndëruar vëzër, janë disa problematika që janë, që thonë, djetartë Ahmed Bihil Belua, janë problematikat apo realitetet pa mohushme që s'mund është ti mu gjvesh nga ata. Së mund është me i tu shpijën tonë dhe zamanin tonë në paribu, në kuptaj. Ama mund është me ja bojë qarën me pagujtë faturën në afat. Se ti dashte, s'dashte, e pranove, se pranova, e kur të aqonë faturën, thot ati ki ka matë, nëse e vanon pagesin e faturës më rënda 10-15 ditëve sa është, nuk më kujtojtë, së më rëndësi. Nuk mundemi na me fshisë, kemi peshë dhe fuqi që me bojatë, ama mundemi mu bojë domaqinat mirë me pagujtë në kohë. Faturën e rrymës, faturën e ujit dhe obligimet që kemi ndaj firmat e ndryshme. Dhe ta keni parasysh, 99% të firmave që shesin produkte e që thonë s'ka kamat, ta dini se kanë kamat. Janë gënjeshtra, janë mashtrime, janë hile. Rall pak, mundeni me gjetë firmat të cëtë me të vërtet ofrojnë shërbime për qytetartë me kiste, me rata, pa kamat. Andaj që mos bëhemi pjesë për bërse e këti shërit dhe kësaj belaje, duhet na murujt me mishë me shpirt dhe mi hapë sytë e mi bo katër kër kemi të bëjmë me kësi loje të shqiblerjeve. Kamata sotë vlezër është bo dukuri, jetë harur riba, kamatën e ki në rrim, e ki në uj, keret kër i blenë shumica e njerëzve që blenë keret e reja, duke shtin këto
edhe shumë njerëz të pasur që kanë mundësi me paguajt me cash veturën e tyre, çka bën, shkojnë e marrin me këste me kamat. E marrin me këste me kamat. Me kamata të ndryshme dhe forma të ndryshme që ata zbukurimin edhe dekorimin ja bëjnë, do thotë, ndryshe prej zamane në zaman, me të vetmin qëllim që ti si konsumator dhe argjues i fundit me të mashtru. Sidomos në kohën e fundit kur është bën një presion nga xhallart, Zoti i shpërbleft, kur kanë filluar me fol pak më shumë për shitbleriet e ndryshme të cilët kanë kamat në vetë se janë haram, çfarë kanë bëu ata? Kanë filluar me modifikum sektorët bankiere të tyre, edhe kanë filluar me hap sektore kinse ku ka shitblerje pa kamat, por realisht është mashtrim. Por realisht është mashtrim. Andaj, o i nderuar, o besimtar, o ti që ke frigën e Zotit, ke frigën Allahut Azza wa Jall, dhe ruju dhe mbroju nga kamata dhe shitblerjet me kamat. Dhe mos prano që ti në jetën tënde, në shitblerjen tënde dhe në çdo segment të jetës tënde, me aliju vetës, me e përzi mallin tënde halal me kamat. Mos ja lejo vetës. Mos ja lejo vetës një gjë të tillë. Sot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu e shënon Imam Buhariu në Sahihun e tij, thot le yati yan ala an-nas zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha al-mal, amin halalin am min haramin. Sot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do të vjen një zaman që njeriu do të vjen një zaman që njeriu nuk do ta ketë gajle, pëc do t'ja ban syri. Hiç se ka dart. Barabar për atë. Si e fiton mallin? Si e merr mallin? E min halalin am min haramin? Thot Muhammed sallam, si intereson, a është me halal apo është me haram? Ai ka vendosur me marr diçka. I thu haram, i duket njët. I thu halal kjo, apet i duket njët. Pse kjo? Se besimtarit kur t'i thuish haram, po e vërtet rënqetet, largohet. Po kur t'i thuish këtë që e ki bo është halal, gëzot, e shiqir zot, dhe elhamdulillah. Ka marrë një zamant që këti s'kam i paracit nëj satisfakcion, nëj gëzim, nëj qef, kur t'i thuish se këtë që e ki bo t'i kjo është halal, puna madhe. Po edhe kjo haram, po apet puna madhe. Zot a kjetë dertë hiq. Ravë zot i botë. Pra friga e zotit zero, hiq. Kjo ka matë, e di me punën të imon. Këtë që e ki bo, shumë mirë kjo, lejot me shëriat. S'para qëtë për mu, diçka me rëndësi kjo. Si dhe s'para qëtë për ti me rëndësi kjo. Si du shmu gëzu kur banë një punë halal. Ja, be, punë e ka mune. Haram kjo me marë kredien. A, jone, du me zhëru fabrikën, firmën, du mu bo, atë ketë. Ti, se merve shto punë, oqët. Ka do të për gjenetin, gjenemin, këto punë biznisët i dim na. Ka post biznismen para teje, që Allah o Azogjel gjithë vatimve dhe ty të ka thonë, jem hakullahu rriba ju ajur bis sadakat, së Allah o Azogjel i falimenton që të blerjet me kamat, i shduk, mahk, i ban helaq, pa fitim, pa bereqet, pa hajr, me shër, dhe nëse dë njëre ka që do që të blerje, s'ki fitim, ama s'ki shër, ki do shi blerje, hem s'ki fitim, hem ki shër, ki humbje. Kjo është alo ma kjeqë. E Allah Azza wa Jall thot e humbë fitimin e sadaka, e kamatës, edhe në aspektin material, edhe në aspektin e lumëturis. Ta bën me dije, si kur të bësh i blerje me kamat, hem nuk ki me fitu pare, po hem nuk ki me qeni knaqër dhe i lumëtur, do të duket se ki diçka, ama s'ki me pas lumëturi. Pse, pse njeri ju punon me fitu, me bona i qefa, pa? Ketë na punojmë, fitojmë, me siguru vetën dhe një standart, me shku ndë një umre, me shku ndë një haqë, me shku ndë një pushim, me renovu pak shpinë, apo qef. E ki qef me realizu shtyllën e pesë të haqët, që shtaj haqën para vetës, e kemi fillon kada kadal me mbledh nëj dinar, nëj borçë, kushta ka, mi palu farët, bismillah, me shku me regjistru e imre. Qef kije, që qërë zotit ta ka bo në asip. E njëri u fiton malin, me bodë një qef të vetën, qof në aspekt fetar, qof në aspekt të dynjos, muk nash, dhe të ki që fiton kamat, me kamat, s'ka as gëzim, as pare. Edhe vëllahi, shumë njerës,
Kam taku vetë personalisht që i kam dëgju me veshët e mi, të cëtë kam pas milionat, që më ka thonë o hoqë në momentin e parë, që i kam fitu, që kam fillu me fitu, me kamat, e kam përzi halalin me kamat, në qatë moment ka shku firmat e pashtë. Qatë moment ka fillu sheri e keqja, zararin, mesin e firmës tonë, mesin e familjes tonë. Di njerës me emra, me mbi emra, të cëtë para 30 viteve kanë qenë milionera, sot dushmidhon sa da ka 50 euro, 100 euro. Edhe i kom pytë vetë, personalisht, o Agu, i kom thonë, qka kje sebepi, me, ka thonë me Agën, qki ka qenë sebepi, kamatë. Të të kalëzim ma drejtë, mësë të qkej rrëth e mrëth, po të kalëzim sot kamatë. Edhe pse në fillim të mashtron shejtoni se merë kredi, duke të shumë pare, duke të se u bone diçka ti, por vallahi si vinë, dy fish shkojnë edhe si merë veshtiq. Të mos flasë me shtash zamanin tonë, që kamata është bo dukuri edhe mendjemalsi së njerëzve. Që shumicën e rasteve marim për mendjemalsi. Marim për mendjemalsi. Marim kamata për me shkum pushim, për me bo darsma në restoran. Kredija marim, se kibër. Se për para njeri ka dash me bo dhe qka ka li bërë, s'ka gjetë, bërë që kalon. Shtash, si, kur kujtë si binë nërkomune, kam bankën. Do më dhënë, kjo dhafë e kam bankën, do më dhënë e ki gjehenemin. Kjo dhafë e kam bankën, do më dhënë e ki nga të kiametin. Kretë na e kemi nga të kiametin, o vlezër. Se kiametin nuk ka marrë vetëm për kamata gjitë. Vetëm për ata që marrin kredija dhe kamata. Kur të vjen kiameti, kredve dhe të nga përfshin. E Allah e lusim të nga e merë shpirtin si besimtar të mirë para ardhe se kiametit. Amin e jara ben alemin. Të ndëruar dhe zër, besimtarit dhe të ketë frigën e Zotit. Që malin që e fiton, para se me marrë dhe me fut në gjepin e ti, në shpijin e ti, në firmin e ti, në shtëpin e ti, të apyt vetën sa e ka halal apo e ka haram. Unë e di o dhe zër, që halal e kini derti në halalet dhe haramit, andaj alo për flasme. Qa dit që të mendoj, se populli jem, se ka dertin dhe gajnin e halalet dhe haramit, vetë me shimi këtë mikrofon, ju tham lam të mirë. Po ne edhim që halal ki populli jem ka iman, ka besim, halal ka frigën e Zotit. Dhe andaj halal flasim si o gjallar, si djetar, si shërbetor të juv, dhe të dinit, flasmi për halalin dhe haramin, sepse s'kimi qef me ju pa keq, se shejtani ndo njerë edhe në mashtran, se edhe rethona ndo njerë e bëjnë situatën të tilë që disa dukuri negative me në uduk normale. Se janë bo bela dhe sprova bashkohore këto lojët e shqitblerjeve të cëtë, na e kamuflen me kamuflimet të ndryshme, me të vetë minqenim që na në meradën ato gabime. Zotin arujt e na mbrën nga këto shere dhe nga këto të këqia. Andaj, thotë Allahu Azza wa Jall, ja e juhe ledhine amenu, la te kulur riba edhaafa mudhaafa. Thotë Allahu Azza wa Jall, ojo që kini besu, ojo musliman, mos e hani kamatën, edhaafa mudhaafa. Edhaafa mudhaafa, dhe tëtë në form të shumëfisht. Pra mos e hani kamatën në form të shumëfisht. Kjo ajet kuranor, si që përmendë, njëri nga djetart e hadithit e pengamberi dhe sëllëm që komentojnë, kjo ajet kuranor, thot, është nga djetart e tefsirit më falni, thot, kjo ajet kuranor është se njerëzit që zhytën kamat nuk din edhe mundan. Edhe e marin val, më shumë e më shumë, nevojat, kërkesat janë çdo ditë më të mdhaja. Dhe ai që është sprovu, dhe ato që janë të sprovum, vallahi jetën e kanë në humner. Vallahi e kanë humbë lumëturin dhe pëjentën e jetës. Mere një njëri që ka një rogë mesatare s'ka kredi, me kamat, dhe mere një njëri i cilë e ka rogën dy fish matë madhe se ke, po ka kredi, pyte qka banë kër i vjen fundi i mujtë. Se roga si dërë si ka u bereqetë. Nga në tjetër ka me pagujt, kredijën, kiste. Nga në tjetër banka sta e kredijën pa të marrë ndo një garancë. E ka fut një potek shtëpinë e ti, arën e ti, tokën e dikujt. Një zotit din shaka bo. E ka lënë një potek.
E bon ka 2-3 muj, nëse e vanon, çka ban? Ta blokon shpijen, ta konfiskon shpijen. S'ki drejt as me shit, as kur gjo me bon. Edhe qëtin me paguj qiron shpijen të onda. Merni vet një njerëzi që kanë kredia çka ben. Kun po me si temi, si pulla pa kryt, aman, duman. 100 euro bemi 200 e të kthej mas 3 ditve. Vet shkoj ta paguj ratën sot. Se më shkoj shpija. Se më shkoj kjo, më shkoj ajo. Na qëtu jemi po i shok me i gjerat. Pse me aliu vetës këtë, kur ta pytesh pse ka marrë kamatën, dasëm ka dosh me boki shkupi me përmend. Pse ki marrë kamatën, më poshimbe dosh ta shkoj. Pse ki marrë kamatën, shpijen mobilet dosh ta pak një renovim, një sen. Tu se ka me dejkaj një sen, si ndronë këtë muj. Ama qka, qëllëmi, kibri o vlezër. Me ndjemasia. Andaj thëtë Allah azo gjelë, mosu bëni nga ta që hajnë kamatën, sa të mërinë, sa ma shumë e ma shumë. Andaj, kur të vjenë sjedhja jote në raport me kamatën, thuj, haram, një haram të mathë. Haram, një haram të mathë, dhe hiqë dhe largohu asaj, Zotë ju rritë, ju mbrojtë nga çdo shitblerje që e ka imrin kamatë. Ta fillim një shenjë të re, apo ta lëm për nesër. E me në 30 minuta e mbonë, s'po du me... Pra gjëmot? Pa izën s'du në. Shfaqja e një zamonit ku njerëzit kanë me bu halal muzikën. O shtejme prekshme pak. A dini pëse është e prekshme? Se kam bet pak njerës që thonë se muzika është haram. Pse kanë bet pak njerës? Pse shumë gatë kiameti. Shumë gatë kiameti. Andaj dobija e shenjave të ditës e kiametit është kjo vlezër. Me kuptu se afër jemi ka dalë me fillu mu përmirësu. Nas kina më bu me laqe pëse kina më mësu shenjat e kiametit, po do të fillojmë të përmirësohemi. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se yekunu fi akhir az-zamani khasfun wa qazfun wa maskhun qila wa mata dhalika ya rasulullah idha dhaharat al-ma'azif wal-qainat. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, hadithi është i vërtet. Thot nahiru az-zaman ka me pasën shafime në tokë. Toka ka mi shafu njerëzit. Në tokë mërejme kanë mi shafu vendet caktum me njerët caktum. Pastaj thot, do të ketë kazf. Do të ketë momente që Allahu prej qirit do të dërgon gurës. Do të dërgon gurës, breshra të ndryshme. Komi gjut njerëzit me ato prej qirit. Ua mesk, do të vjen edhe një zaman ku Allahu njerëzve ka më vandryshu fizionomi. Kanë mëra me flejt me një ftyr, do të qohet me ftyra tjera. I tha një Rasulullah, kur ka më ardha i zaman? Tha Muhammedi s.a.s. kur do të shfaqen instrumentet muzikore, edhe këngëtarët. Kur do shfaqen instrumentet muzikore, edhe këngëtarët, idha dhaharat il maazif, ku instrumentet muzikore kanë me konë anën bon, katë këshirish instrument muzikore, katë këshirish këngëtare. Qka të folin njerëzit, folin për muzikë, kur do të flasin për dikant, do të flasin për këngëtarët. Dhe të kjo është zamani ku Allah azogjen, kam i shafu njerëzit tokë, tokë a kam i gëltit, njerëzit edhe vendet. Merë një në Google, këshirëni, sa vendet caktume, toka i ka gëltit shpijat, njerëzit caktum, i ka marë, i ka thith, toka në vete. Nëse flasmi për gurëzit prej qelit, këshirëni fortunat e ndryshme, breshnat e ndryshme, që shkatërin një qytet për një mazdar, këshirëni ka Amerika në tonë. Nuk është rastishme që janë ka ato këto belaja.
Se ato këtë dënjohës i kanë që bela, Allah o belan më ka që unë shpe. Pre qelit. Kur kështë është lodhë me ato mu marë, me ju bëha këmarja, Allah o pre qelit më ka që bela. Zotë në rrën nga shere e tëra. E nga në të tëra vëzër, u mes Allah o njerëzve ka me vandru ftyrën. Këshirë një vëzër, edhe për qërë në një gjopë. Po a thamë këtë me plotë për gjithësi. Shumë thjesht e keni. Merë një dhe këshirë një këngëtarët. Kur janë të reja, edhe merë një dhe këshirë një kur t'i bëjnë disa vjetë. Që ka s'folje ma shumë. Merë një dhe këshirë një njerëzit. Që janë dhonë mas kafeve, mas harameve, mas tyre gjerave. Para se me fillu me marë këtë udhë, edhe këshirë një fotografinë të tyre, majë si janë zhytë thevë në këto udhë. Këshirë një krasojni ftyrat e tymve. Kini me pa ose është një njërë me nurë, edhe është një njërë nërësës. Ja ka ndru Allahu qerën, ftyrën. Kjo është në qerën, në ftyrë, por ka hadithi për nga mërë sërëm që vjenë më vëndë të atregoj, ku Allahu Azogjel, këta njërës që miren me këto punë, hadithin që e shënon Imam Buhariun, Sahihun e ti, thotë Allahu Azogjel, këta njërës për një mbrëmje, do të shëndron në majmuna dhe dera. Premtimi Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam. Thotë Muhammedit sallam, le jeti janë e kuamun një stahillun e lherre, e lharire, e maazif. Thotë ka marrë një zaman, ka marrë një popull, që ka me bo halal. Zinaja, mëndafshin, edhe muzikën, edhe instrumentet muzikore, do t'i ban halal. Le jeti janë e kuamun një stahillun e kanë me bo halal. Që ta ban me di këto, duke qenë haram, kanë marrë dhe ato kanë me bo halal. Pse thotë do t'i bëjnë halal? Pse do të ketë edhe prijes fetarë që kanë me dhonë fetfa se këto gjere janë halal. Qysh, hoxha do të thotë halal muzika? Po, do të thotë. O, Zotë në rrinë nga kjo bela. Prijes i fetarë do të thotë se halal më ndafshi? Po, do të thotë. Prijes i fetarë do të thotë se halal është zinaja? Po, do të thotë, me i mërë tjetër. Bela së provë, gjëmatë. Andaj, thotë Muhammedi, sallallahu alaihi wasallam, në vazhdim të këti hadithit, le jekunenne min ummeti, e kuamun jestahillun el hirre, wal harir, wal khamre, wal maazif. Në këtë transmitim për menet edhe alkohole. Pse alkohole? Pse alkohole të kanë me andru e emrat. Nëse shkonin të tokat arabe, kini me pa në për do vende, thun pije shpirtërore, pije e shpirtit. Si thot alkohol, raki, i thot pije e shpirtit. Apo pije shpirtërore. E ka ndru e emri për me mashtru trit. Se mi thon alkohol, raki, dhe të largotaj. A me i andron emrin edhe mundot me valeju njerëzve. Apo shumë pije tjera që i thojnë light drink, hot drink, lloj dhe emra që do të mundon të rritet tonë me imashtru. Thotë Muhammedi s.a.s. Wa le yenzilenne kuamun fi gjembi alemin jeruhu alihim bisari hatin lehum. Thotë, ka marrë një zaman ku populli do të shkon afër një kodre. Bisari hatin lehum me një vend ku e kanë do të kuptimi kësaj është me një vend të gjonë. Sariha i thënë vendit të gjonët e madhë, ku njerëzit i shtojnë baktit e veta, lopt, delet, me kulot. Vendit gjonë i madhë, atë kulosin asë kujtë si bëjnë damë. E thotë Muhammedin asëllëm, kanë marrë njerëzit, kanë marrë një zaman, që njerëzit kanë me shkun, ofër një kodre, vend të dukshëm, dhe që ka gjansiv të madhë. Pse? Pse, vëllezër, kanë me shku ati me këngëtarët e tyre. Të nësot, qëka i themi kësoj në gjunë tonë, bashkore? Shesh. Ploshtat, i themi. E ka përmen Muhammedin e sënëm Sariha, e ka përmen disa detarë. Me qëllim me krasu këtë të bim me të bimin e hajvanve, lobëve. Se kërë shkojnë ata, s'ko kontrolë.
Ku shkojnë në advent, dalin prej vetës, prej logikës së shëndosh. Dalin prej kontrolit. Edhe që ka ndodhë me ata? Ja etihim li haqetin fejekullu, irgje i lejna gaden, do t'u shkon fukaraja, me lip do një nevoj për ata, do t'i thonë, ajde nejse, sot i nadzant. Sot kina zabaf. Sot kina të bim. Sot kemi manifestim. Emrat qysh dush në gjithja shtash, që të kuptoni. Sot kina not gzimi, not festive. S'kina pun sot me ti, me fukaraj. Nejse t'na vishte. Sot na kemi zefk. Nejse t'na vish. Sot Muhammed dhe sëllem, fe ju bejitu humullahu, wa jeda ul alem. Thot Allahu Azu e Gjell, natën i ban helaq, e kodrën e hudhë mbi ta, e kodrën e hudhë mbi ta, kodrën e hudhë mbi ata njerës. Sa e sa rastin qizime vetë kam po vlezër, në për diskotekat të ndryshme, që komplet katë ju bje njerësve mbi kry, e mbytë, i mbyt gjithë njerëzit që i ka rëfunde. Kam po vetë. Ako ato duke kësi, duke lujt, hadithi për nga mërë, zasërëm realizohet para syve to. Kanë dollë prej vetës kontrolës, e bjen komplet objektin bi ata, dhe gjithë i vretë i mbyt. Qka do një ma shumë nishon e shenja? Sa shere, sa të këqia ndodhe në për këto mledhime, në për këto të bime, në për kësi gjerash ku ka muzika, ku ka kësi parti, kësi gjerash. Zotin arrujt e në mbrojt, dhe neve në bëft ma syqel të i rruj me vlatë të vlezën nga këto të bime. Pas e dhëtë Muhammed sallam, u jem se hun akharine, kiredet e në khanazir ila jo min kijame, e dhëtë disa të tjerë, Allahu, i shëndron në dera dhe majmuna, derin kiamet, u andron fizionomin dhe pamje. U andron fizionomin dhe pamjen. Allahu na lut. E na mbrojt nga kjo. Merrni lexojni jetën e artistave, në thojza me thonë, që mirën me muzikë. Merrni lexojni jetën e tyre, vëllezër. Do ta shihni se çfarë jetë të keqe kanë ata njerëz. Merrni lexojni biografitë. Po a tham këtë haptaz ja shqyqare, meni lezini jetën Elvis Presley që si një yllë paraqesin ato. Meni lezini jetën e shumë këngëtarëve tonë, të cëtë ndoshta edhe kanë vdekë dhe këshimi qëfar jetë e kanë. Matë vjetër ama, jo, sa ka fillu. Pas disa viteve lezini një jetën biografin, dhe të shifni qëfar jetët të zymët e të keqë kanë këta njerës. Pse o vlezër kanë morë guzimin që halalen me boharam? Që të keqës me thonë e mirë. Ky hadith që e përmenda është dhe shënot në Sahih në Imam Buhariut. Është një problematik këtu, po du me përmend. Ibn Hazmi, si një djetar e fikut, ka thonën se ky hadith, nuk është i sakt dhe nuk është i vërtet. Se nuk është i sakt dhe nuk është i vërtet. Njërin nga djetarët e hadithit, që është Hishami Rahimullah, thotë këj hadith është i vërtet dhe i sakt për gjash arsye. Dhe këto gjash arsye përmend Ibn Kaimi Rahimullah. Thotë e para arsye është se hadithin që e përmendëm e transmiton Hishami Rahimullah. E Imam Buhariu është taku me Hishami dhe ka transmitu për i ti. Kjo është arsye e parë. Pse po e përmendë këto vëllezër, se disa njerëz kur e lexojnë thonjën e Ibn Hazmit, marrin guximin me bohallall muzikën. Kurse Ibn Kaimi Rahimullah thotë Ibn Hazmi për gjash arsye të ndryshme e ka gabim këtë mesela. Pse Ibn Hazmi s'ka thonë se halal muzika është, po ka thonë që ky hadith nuk është bashkëtamam. E kur ka thonë dikush nuk është bashkëtamam, tjetri ka ardhur më vonë ka thonë në mesis, kanë bashkëtamam ky hadith, demek halal kanë muzika. Demek halal që kanë muzika. Sot e para
Imam Buhariu e ka taku Hishamin. Thotë e dyta, se njerëzit e besueshëm transmetues të hadithit e kanë transmetuar nga Hishami këtë hadith në bez pas brezi, zinxhir pas zinxhiri. E treta, se ky hadith transmetohet nga transmetues tjetër edhe përveç Hishamit rahimullah. Përveç Hishamit që e transmeton, ka edhe transmetues tjerë të cilët të njëjtin hadith e transmetojnë. Kjo është e treta. E katërta, se Imam Buhariu nëse se ka taku Hishamin edhe nuk kanë dëgju prej ti, nuk do të kishte transmitu këtë hadith, se Imam Buhariu, apo libri Imam Buhariu është libri më i sakt mas Kur'anit, dhe kushtet dhe regullat për pranimin e hadithit i ka më të ronda dhe më të vështira se sa krit djetar të hadithit tjerë. E pesta, se Imam Buhariu në librin e ti, kur thot, ka thonë filani, kjo të bënë me dhije sa e kanë dëgju prej ti. Sa e kanë dëgju prej ti, ose sepse është taku direkt me te, ose sepse dikush shumë i besueshëm ja ka transmetuar këtë hadith. Dhe arsye e gjashtë, se Imam Buhariu këtë hadith e ka përmend për argument, për me argumentu se muzika është haram. Sikur mos kishte qenë hadithi i sakt, Imam Buhariu nuk do të kishte argumentu me këtë hadith se muzika është haram. Të ndëruar vëllezër, kur themi muzika është haram, nuk kuptojmë disa mesele. Se muzikë zban me ngu në shpijën të ndër. Sahabët kër kanë kalu dikund, kër ka pas muzikë, kanë pëshel vesht. O musliman, o gjëmatin ndërshëm, zban me bot darsme me muzikë. Lene qka bëjnë krejt, imi me një bela, që shumë njerës falen, që shumë njerës janë të mirë, devotshëm, shkaku se s'kan kontrol në bigrat e tyre, gruja shkon e ban darsmen me muzikë. Të kemi frigën e Zotit dhe organizimin e jetës fetare dhe jetës shoqërore me bo në hinë asoj që Allah është razime neve. Jona me leju o vëzër që këto haramet mi bo shkaku se ka thonë gruja. Kumbet lafi Zotit, kumbet fjala e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kumbet lafi që na Allahu t'ja kemi dhënë. Timi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se Allahu ka mi bo azab dhe shkatru. Dhe ta dini një send. Kjo është më e ditur këtë krejt na. Se ndarsmat që bon kështu me harame, vinë 300 misafir, 900 veta dalin t'i dhënu. Kjo është e ditun, dhe kretë që kini bot darës ma qështo, e dini këtë mesele më mirëson, se me gjimësën mas darës mës nuk kanë më abet. O vëzër, harami nuk ndalët vetëm qate, vazhdojnë, harami një e be harami në dy, a i dy shë e ben 400, 400 e bet 800, s'ka fund. Kemi frigën e Zotit, dhe këtyre ndalesëve t'u largohemi, këto hadithe, nuk janë thonë për sahabët vetëm për pejgambert, janë thonë edhe për ti edhe për mu. Që ti ta di se haram është kjo, edhe këti haramit ti largohesh dhe ti shmangësh me mish e me shpirt. Allahu na zbëjë lus që të na ruan veshin nga haramit, të na ruan syrin nga harami, të na ruan gojën nga harami, të na ruan durt nga harami, të na ruan komp nga harami, dhe të na ruan çdo sen nga harami. Dhe Allahu na lusim që gjitha këto gjymtyr Allahu të mos na djeg me zjarr të xhenemit. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Zotë ju shpëmbleft.